kam bistuar mu, me thanë që ato e drini kështë dhe në këtë urdër, dhe e këshin dhe në palës serbe një gjithë tjilë, pyetje e kërkojnë dhje si po e në presë. Po përpikim që të kalem sa më shpetjit të mundër këtë proces. Por e kuptoni që në deklaratën tuaj kishit bërë gabim, ju keni besuar që keni takuar të dy herë, por nuk keni takuar dy herë, të kishit gabim apo jo. Përgjigje po. Dhe e kam korrigjuar këtë në si pjesë e shënimit përgatitor pyetje. Po kjo është hera parë që keni takuar drinin pra një herë. A keni takuar në këtë tjetër nga komanda e zonës së Pashtrikut të gjatë kohës që ju keni shërbyer në CCNI? Përgjigje. Por çfarë niveli komandosi? Sigurisht kam takuar pjesëtarë të së organizatë, a keni fjalën për ndonjë nivel të caktuar? Pyetje, e kam fjalë për shtabin e komandës së Pashtrikut. Faleminderit për sërimin, do të isha treguar më i saktë në pyetjen time. Nuk më kujtohet në kush tjetër, përveç personit me të cilin bani ndërlidhje me OSB-n. E kam përmendur këtë person në deklaratën time, personi i caktuar që të mbante ndërlidhjen me MFK-n. Kjo ishte pjesë e asaj selie, pyetje pra bashkëpunimi i juaj me UÇK-n dhe shtabin e zonës, kalon të përmes një ndërmjetësi. Është personit të cilin këtë takuar në mëngjes se 9 marsit, kështu është përgjigje po, pyetje, por ajo keni patur kontakt drejt për drejta me shtabin e zonës, apo jo, përgjigje po, ashtu është. Pyetje, në intervistën tuaj, ju thatë që nuk keni patur një hori të sakta lidhur me strukturën e brigadeve dhe dislokimin e tyre në zonën e Pashtrikut, kjo është në paragrafin 19 të deklaratës suaj, nuk keni patur hollësi, një ori të hollësi shumë atëherë, dhe asë tani nuk keni ndonjë një hollësi të mëtejshme lidhur me strukturën dhe me dislokimin e brigadeve, përgjigje po, e sakt. Pyetje, përsa përket kreut të organizatës, asaj që ju besoj se keni quhet të shtabi përgjithshëm, në deklaratën tuaj, e keni për të qartë që nuk e dini që kur është krijuar shtabi i përgjithshëm, po e lexoj është paragrafi 122. Nuk e di se kur është krijuar shtabi i përgjithshëm. E saktë apo jo, përgjigje e saktë pyetje, dhe pastaj thatë që CCNI-shi nuk ka mbajtur takimet e njohë, takimet të sakta, apo nuk ishte praktike që të takoj me shtabin e përgjithë të OÇK-s. Do një të vazhdoj kështë, apo të bëj pyetje të tjera, përgjigje po, vazhdojnë me pyetje të ju, se pyetje, pra ju nuk e dini se kur është emruar për shtabin e përgjithshëm dhe nuk keni kërkuar kontakte me të kështu është. Kërkoj që të nështyhet afati për përgjigjen tonë ndaj parashtrimit të protokolluar që në 7-6-4 që është parashtrimi prokuroris për sa përket rregullës që në 7. Kryegjykatës sa kohë do të një kërkoni Elis shumë shkurtër. Kryegjykatës sa Elis do të kishim bërë pak më herë, po i kemi qenë shumë të angazhuar për gatitjen për dëshmitarët gjatë kësaj jave. Kërkohet përgjigje nesër dhe të kërkoje që të shtynim deri të hënën e ardhshme.
Kryegjykatës ka ndonjë kundërshtim me prokuroria, jo Kryegjykatës po miratohet. Emerson, mund të ngrej dy çështje. Tani, seanca në publik dhe në privat që është bërë me argumentin ligjor që është bërë pak më herët, nështë kemi bërë një gabim, është bërë shumica ti në seancë private dhe nuk ka asgjë që të justifikojë materialin në seancë private dhe pra dhe më mund të kërkojë që të nxjerrit një urdhër tani apo nesër në mëngjes që ky argument ligjor të jetë i disponueshëm për publikun me qëllim që edhe transkripti edhe video të jenë të disponueshëm për publikun, të jenë publike e dyta. Pavarësisht asaj që kemi diskutuar më herët lidhur me seancat publike, krasumat të publike dhe çështjes që ne mund ta shikojmë transkriptin pak më vonë dhe mund ta bëjmë më publik, asgjë nuk është bërë për të realizuar këtë objektiv me sa di unë. Dhe do t'i kërkoja juve të nderuar gjykatës që të jepni një afat që palë të japin përgjigjit e tyre. Tani ka disa muaj që ka filluar këtë gjyqje, dhe është një material mjaft i madh që li do të duhej të ishte publikuar si transkript i redaktuar dhe nuk mund të vazhdojmë në këtë mënyrë pasi ka shqetësim si që dim të gjithë për lidhur me këtë gjyqje dhe pjesën e tij që zhvillohet në publik. Pra, me çështën e parë, pse si nuk ka asnjë argument kundër lirimit apo publikimit të argumentit të ligjor që ishte në kuadrin e dëshmitarit të fundit dhe përsa i përket të çështjes më të përgjithshme të gjithë jemi të gjithë fajtorë së bashku që ne kemi zbatuar të sistemin të cilin ne kemi premtuar që do të zbatojmë, që do të thotë që pas përfundimit të secilit dëshmitar do të duhet të zhvillohet një proces për të identifikuar të që duhet liruar për publikun. Kryegjykatës do të shkojmë këtë, të shironë të përgjigjen prokuroria, në qoftë se argumenti është bërë në seancë private dhe në lejoni që të shikojmë gjatë kësaj mbrëmje për të parë nëse ka ndonjë gjë të papërshtatshme dhe nuk kemi kushtim për ta liruar të nëse nuk ka problem. Edhe për sa i përket të dyta, jemi të lumtur që të funksionojmë inter partes për ta bërë këtë. Kemi bërë këtë vetëm për një dëshmitar. Kryegjykatës, unë do të shiroj që këtë fillon të me diskutim inter partes, nëse Emerson nuk kemë sigur se përse nuk e ke bërë këtë, pasi të gjitha transkriptet, nuk pësoj se është liruar apo është nxjerrë në ndonjë transkript. Ne mund të fillojmë këtë, mund të bëjmë këtë inter partes, kryegjykatës, ne kemi një javë në dispozicion tani dhe në fund të javës së ardhshme ndoshta mund të vinim me një plan të cilin të na paraqisin ditën e hënë kur të rifillojmë seancën tonë të gjykimit. Emerson, faleminderit. Kryegjykatësi dhe ju lutem që gjatë kësaj darkë të shikoni argumentin ligjor që kemi bërë dhe të ndërmarrim veprimin e duhur që duhet ndërmarr lidhur me këtë çështje. Zoti Roberts, a kishit diçka për të thënë? Roberts, dy gjëra. E para, ndoshta mund të më duhet kohë më madhe nesër në mëngjes, por jo më shumë se sa që isha vlerësuar. Dhe e dyta, për sa i përket zgjatjes së afatit për zotin Elis, i cili miratoi trupin gjykues, besoj se ka të bëjë me të gjitha palët mbrojtje, ekipet e palëve mbrojtje apo jo. Kryegjykatës nëse nuk ka kushtim, po ka vlerë për të gjitha ekipet e mbrojtjes së Roberts, faleminderit. Kryegjykatës ka ndonjë gjë tjetër? Prokuroria jo e ndërruar gjykatës, i ndërruar gjykatës. Kryegjykatësi, për këtë përfundojmë, takojmë sërish nesër në 9 të mëngjesit. Sekretaria të jetë në kampë.